Po u përkujtuan në bularat të dropullit ushtarët grek të rënë në luftën italo-greke të vitit 1940. Në mesditën e së martës, në fshatin bularat të dropullit të Sipërm, u organizua një ceremoni homazhesh në nderim të ushtarëve grek të rënë në betejat kundër ushtrisë fashiste italiane në vitin 1940. Në ceremoninë e nderimit të të rënve, përveç autoriteteve zyrtare vendore nga komunat e Dropullit dhe bashkia e Gjirokastrës, si dhe deputet të parlamentit grek, ishin të pranishëm edhe ambasadori i Greqisë në vendin ton Leonidas Rokanas, konsulli i përgjithshëm grek në Gjirokastër Nikolas Kotroki, kryetari i PBDN-s dhe deputet në kuvendin e Shqipërisë Vangjel Dule, prefekti i Gjirokastrës Mimoza Rami e të tjerë, kanë qënë të pranishëm dhe autoritete vendore nga zonat kufitare të Greqisë si Janina dhe Igumenica, gjithashtu edhe Mitropoliti Gjirokastrës Dimitri, i cili drejtoi edhe procesionin fetar në nderim të të rëndve grek. Studentë të Universitetit Polis ishin sot në Sarandë për të bërë një takim informues në bashkinë e qytetit me përfaqësues të zyrës së programimit zhvillimit dhe urbanistikës. Në këtë takim ata morën një informacion të gjerë mbi zhvillimin e qytetit të Sarandës ndër vite, si dhe diskutuan mbi programe të ndryshme zhvillimi në të mirë të qytetit. Rektori i këtij universiteti, Besnik Aliaj, u shpreh sot për një bashkëpunim që ka nisur midis institucionit që ai përfaqëson në profilin urbanistik dhe bashkisë Sarandë. Në qendër të këtij bashkëpunimi përfshihet bashkëpunimi ekspertëve të Universitetit Polis në dobi të planit të ri urbanistik të Sarandës. Faleminderit, mirësevgjeta. Cili është qëllimi i takimit sot me një pjesë të stafit të Universitetit tuaj Polis me administratën e bashkisë, ku ju keni sjellë studentët tuaj? Po, janë dy arsye. Së pari, qeveria shqiptare ka shpallur një garë ndërkombëtare për gjithë projektin e jugut, edhe universiteti jonë është pjesë e atyre studiove dhe institucioneve profesionale që arritën kualifikoheshin në fazën e parë. Gjithë projektet ishtë ndarë në tre zona, zona Letemi e Florës, zona i Marës dhe zona Sarandës. Për fati jo të mirë, dhe më thënë, neve do t'jemi të angazhuar në zonën i Marës, jemi endi në garë atje, nuk është mbyllur. Por nga tjetër, kam pas edhe një ftesë nga kryetari i bashkisë, zoti Çipa, që në kuadër edhe të një lloj historie që un kam raporti personal me qytetin, por edhe në kuadër të faktit që qyteti ka nevojë për një lloj mbështetje me asistencë teknike në kuptimin e zhvillimit urban, të ulemi të shikojmë mundësitë se çfarë mund të kontribuojmë në kuptimin e planifikimit të territorit, zhvillimit të turizmit. Dhe ne po mendojmë që një pjesë e profesionistëve, domethënë pedagogë dhe studentë tan diplomatë, të angazhohen me punime konkrete këtu. Punime me projekte të vogla për hapësirën publike, punime që kontribuojnë për plane rregullues e tjera, me studime pjesore në mënyrë që të kontribuojë për një normalizim të situatës në Sarandë dhe një zhvillim sa më të mirë të potencialit turistik që ka qytet. E ka një limit kohor, të themi, që objektivi i studimit urbanistik të këtij rajoni? Ne do përpiqemi të punojmë, domethënë natyrisht që dëshira e kryetarit të bashkisë është që të bëjë disa ndryshime të shpejta, edhe të bëj përmisime sa më të shpejta në qytet, aq më tepër që tani është bërë ndarja një lloj kurimi. Po, sepse është bërë ndarja e re administrative dhe ai ka dëshirë që në kuadër të këtij riorganizimi të energjizoj zhvillimin e qytetit. Dhe për këtë ka nevojë për një plan rregullues për gjithë bashkinë e re që krijohet, jo vetëm për të dhjetë. E para dhe dyta ai do që të fillojë pra të kurohet si shtati i qytetit me disa plane veprimi të shpejta. Ndërsa në kuptimin që të përmisimit, ky është një proces i përjetshëm, qyteti nuk mund të mbarojë në një vjet, dy vjet, por ideja është të bëhen disa gjëra të prekshme dhe ndërkohë të punohet me planin rregullues që brenda le të themi maksimumi një vit e gjysë, dy vitesh ne të planin rregullues jetë në përdorim. Jetë në përdorim. Ndërkohë, pak kohë më parë, përfundoi ose u miratua edhe një studim i bazës botërore për zhvillimin e prioritetit të regionit. Si konsiderohet ai? Për mendimin tim ai është dokument interesant, në fakt, sepse përcakton zonat ku do ndërhyet dhe ku nuk do ndërhyet, edhe mbi të gjitha përcakton edhe standardet, intensitetin e ndërtimit, densitetit e ndërhyrjes. Pra, ka një zhvillim jo tekër, por zhvillim të kontrolluar. Por për shkak që ai u bë subjekt si shumë iniciativa tjera, i një debati shumë të ashpër politik, një debat që shkoi deri në arbitrajin e Bankës Botërore, projekti de facto dhe pse është në fuqi dhe është i lishëm, është ka qenë i blokuar. Për ta tejkaluar këtë, me sa kam kuptuar, autoritetet shqiptare, qeveria e re, po bën këtë gardë ndërkombëtare dhe ka ftuar ekspertë nga gjithë bota, në mënyrë që t'jepin mendim për se si mund të ndërhyhet shpejt me veprime konkrete në
zonat të ndryshme të brejtetit, në kuptimin e infrastrukturës, të shërbimeve, apo përmisimit të kapacitetet turistike. Kjo mbetet për të parë natyrisht, por ai dokument vazhdon të ekzistojë dhe mund të jetë një referencë shumë e mirë. Doja të them një gjithë me dini, duke në zirë nga statura e pozicionit që keni. Me darjen e re, për të nëmisht bashke i marës, hynë në teritorin e Sarandës, në nënër absurde, dhe në zonë e Limionit, këtë pini fare në. Ndërkoj që Saranda pritej të kishe një zgjerim, të pak në planej zhvillimore, të pak në dhejnë nga kumë me. Nuk e di si gjikoni këtë... Nëse do më pyës një mua... Në të pamje, jo vetëm time, por edhe me gjerë është një nonsens, i pranuar dhe nga ministri i reformës në Saranda. Nëse do më pyës një mua, Saranda është një nga qytetet më të, le temi, me problematik më të komplikuar, sepse ka një bum të zhvillimit që është e krasush në Tiranën, Durrësin, për shkak të interesave të turizmit e tjerë. Por ndërkohë mendarin e re është njësia më e vogël në rang republike. Nga ana tjetër është një nga njësitë më të densifikuar. Kështu që për mendimin tim territori duhet të ishte më i madh. Edhe jam dakord me ju, duhet të përfshinte edhe zona tjera, sidomos le ta marrim në kuptimin historik dhe tradicional zona që ka qenë deri në Borsh, pak a shumë është një zonë e cila në mënyrë historike shërbimet i ka marrë në Sarandë më shumë se sa i ka marrë në Vlorë. Apo në Imar, ja? Pavarësisht ma komunikimit që ata kanë pasur. Megjithatë tani ky është një vendim i madh. Dhe megjithëse ministri sa deklaroi në komunitetin, ky është vendim i madh. Pasi të miratohet do të shikojnë adoptimin e mund. Po, më edhe kjo do të jetë një proces pak për të zbutur këto raste problematike, por vendimi është marrë dhe tani Himara me sa kuptoj dhe më ka marrë një zhvillim më të madh linear për gjatë projektit, është fuqizuar si bashki. Saranda nuk ka kam humb potencialin sepse brenda këtij territori, sepse të vogël ka, janë potencialet nga më të mëdha të fuqishme në vend për sa i përket turizmit. Amfiteatri, dhe gjithë kompleksi arkeologjik i Butrintit, gjithë laguna atje me komplekse me ishujt që janë në Ksamil. Gjithë kjo hapësira, territori bujësor edhe malor për gjithë Sarandës e këto është një zonë mjaft interesante, Saranda, Devina, pjesa e aeroportit që mendohet të zhvillohet dhe mendohet do të jetë nga prioritetet. E arshme, mendoj që gjitha, po lidhje shkurt me Kardigjin, gjitha këto e bëjnë në një pozicion shumë strategjik, mos harrojmë që lidhja me Korfuzin këtu dhe me Igumenicën në shumë e mirë, fuqizimi i kësaj marrëdhënie mendoj që do ta bëjë Sarandën, pavarësisht këtij diskutimi është e madh apo e vogël, në kuptimin e peshës që ka specifike në ekonominë e rajonit dhe të vendit, mendoj që do të jetë përsëri një bashkëpunim të rëndësishëm. Policia e Sarandës ka nisur aksionin kundër vjedhjes energjisë elektrike dhe ka rënë në pranga personi i parë, 54 vjeçari me inicialet MT. Arrestimi u krye në kuadër të planit operacional kundër vjedhjes energjisë. Në teren vijon puna nga grupet të përbashkëta për konstatimin e lidhjeve të palishme të energjisë dhe procedim të mëtejshëm penal për të gjithë personat që vjedhin energji elektrike. Qendra kulturore e qytetit të Sarandës në bashkëpunim me zyren arsimore dhe bashkin, organizuan sot një konkurs të fjales artistike me nxënësit e shkollave 9 vjeçare të qytetit. Atëherë në kuadër të 70 vjetorit të çlirimit të qytetit dhe të Shqipërisë, por njëkohësisht edhe në kuadër të muajit të letërsisë të arteve, zyra arsimore në bashkëpunim me qendrën kulturore të fëmijëve dhe me drejtoritë të gjitha shkollave të rrethit e organizojnë këtë konkurs të fjalës artistike, ku marrin pjesë nxënësit më të talentuar në këtë fushë nga të gjitha shkollat e rrethit. Është kënaqësi që nga një reaktivitet në teatrin ndryshojmë ndoshta profil, por jemi po ne të njëjtit ata që punojmë për të përmirësuar disi jetën këtyre fëmijëve dhe të rinjve të qytetit. Përfundoi në Sarandë kampionati i shahut Kupa e 70 vjetore e çlirimit. Ky aktivitet i organizuar nga klubi i shahut Butrinti dhe bashkia Sarandë nisi më datën 20 tetor dhe zgjati 7 ditë. Nga ky kampionat me pjesëmarrje të lirë mes 24 shahistëve të moshave të ndryshme ishin edhe legjendat e shahut Sarandit, mjeshtri Fuat Karalli, Murat Mejdi dhe Lime Mihasi. Vendin e parë në këtë kampionat e zuri Robert Draci, në vend të dytë Lime Mihasi dhe në vend të tretë Durim Kuci, i cili ishte dhe surprize e këtij aktiviteti. Në vazhdim shahistët e Butrintit i pret një tjetër sfidë, ajo e kampionatit kombëtar të shahut, ku edhe këtë vit Butrinti i Sarandës synon të mbajë titullin e kampionit të Shqipërisë në shah.